Në vazhden e përpjekive të shumë të përgjetin e mundësisë rikëthimit të aktiviteteve sportive në vend, kohëve të fundit janë intensifikuar takimet të ndërmjet institucionave shtetërore, shëndecore dhe sportive mbrëmvon një takimi i tillë nuk ka dhënë rezultat konkret dhe tëra ka mbetur në nivelin e konsultimeve ndërmjet palëve për vazhdimin e garave të pezulluara për më shumë se 2 muaj për shkak të virusit COVID-19 Federata e futbollit të Kosovës insiston që sa më shpejt të përcaktohet data e sakt kur fillimisht do të niset me fazën e parë të rritjes e më pas me vazhdimin e kampionatit në këtë drejtim po sot komiteti olimpik i Kosovës pati takim online me përfaqësues të federatave sportive për kompletimin e të dhënave në mënyrë që të bëhet hapi i shpejtë dhe i përbashkët. Konsultimet e sotme i paraprin takimit të arshëm ndërmjet institucioneve shtetërore, shëndetësore dhe sportive që më shumë gjatë do të organizohen në fundjavë. Në këtë vikend mbasi do të përcaktohet data saktë e rikthimit të aktiviteteve sportive në vend. Bazuar në vendimet e fundit të masave lehtësuese, parashihet në qershor rinisja e aktiviteteve sportive. Në këtë kuadër Federata e Futbollit të Kosovës kërkon që sa më shpejt jepet leja klubet të fillojnë stërvitjet sepse çdo vonesë vështërson rikthimin duke lënë të hapura të gjitha mundësitë deri te ajo e anulimit të mundshëm të kampionatit. Federatat kanë obligime shtesë dhe për arenën ndërkombëtare ku Kosova prezantohet me klube në disiplina të ndryshme sportive. Sikur edhe vende të ndryshme të botës, edhe Kosova vazhdon të përcjell situatën për të marrë vendime meritore konform gjendjes të cilën po imponon koronavirusi vështërësit janë të shumë të për faktin se kapacitetet tona janë modeste krasuar me vendet e zhvilluara. Por Sporti të dhe sportisët më së mire e dinë se si duhet luftuar për ta fituar beteen, në këtë duel sigurisht se do të ketë fitus dhe humbës. Në rrallë të parë mbetet shëndeti i sportizve të cilët herë të avon të të rikëthen fuqishëm në arenat e tyre, nërsa për caktimin e datës për inisin e garave sportive në Kosovë duke se duhet pritet edhe pak ditë.